Bismillah. Përmendet një tregim, ndoshta mund të mos jetë i vërtet, por mesazh të mirë ka. I shkon një natë e ftoftë edhe mlidhen mes vete për më afru njëri me tjetrin për shkak të ftoftit i riqët. Pra, disa i riq bashkohen edhe çka vendosin? Vendosin me unë gjit njëri me tjetrin për më unë nxeh. Po, ju e dini që i riqi ka gjemba apo thera. Edhe, kur afrohen njëri me tjetrin, e therojnë njëri tjetrin. Edhe çka bëjnë? Largohen. Po prej dhimbtës largohen shumë. Edhe apet fillon ftofti. Çka bëjnë? Afrohen shumë. Apet kanë dhimbje, largohen shumë, kanë ftoft. Edhe dikur, mas disa here, e shohin që ja vlen mu afru, po jo shumë. Sa mu afru, qatë sa me fillu me ndje pak nxehtësinë, po në anën tjetër mos me shpu njëri tjetrin. Mos me dëmtu njëri tjetrin. Pse e përmenda këtë shembull? E përmenda për mi tregu se cilët prej neve, se si duhet kemi edhe ne raportet me njerëzit. Mu afru aq sa nuk e dëmtojmë njëri tjetrin, edhe mu largu aq sa kur kem nevojë për njëri tjetrin, mos mundit vetmum. Disa dietarë kanë marrë edhe shembullin e zjarrit. Edhe ky është shembull shumë i mirë. Kanë thënë zjarrit nuk duhet mi afru shumë se djeg. Pas mos mi u largu shumë, se ndodh që ki ftoft, me majt një distancë, si pas nevojës pak më afru ma shumë, ka herë mu largu e rëndësishme, ti mos me njërt, pas mos mu djeg. Shtojnë edhe njerëzit. Na nuk duhet të akuzojmë të gjithë se djegin ose të shpojnë, po e kemi për qëllim që me pas një rregullore, e cila është rregullore e artë, rregullore e pa imagjinueshme, shumë e dobishme, e cila ty të manë në raport mirë me njerëzit, por të banë të pavarur prej tyne, të banë person që ti nuk dëmtohesh prej tyne, asë nuk me dëmton kërkan. I vetmi tek i cili duhet mu afru pa kushte, pa rregulla, pa protokolle, është Allahu xhalla shanuhu. Krijesat duhet me pas mas me ta. Kush afrohet shumë me Zotin, nuk ka nevojë mu afru tepër me krijesat. Andaj, ulemat kanë thënë të vetmi të cilit i trokasish nder, edhe ndjesh rahat, krenar, ndjesh i papërbuzur, është Zoti xhalla shanuhu. Krijesat, sado që kërkan për tyne, sado që lyp për tyne, mund është mundi i nënçmum. Vjen momenti që dikur lodhën tjerë të sartë shkojnë ikin prej teje. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka tregu një rregull si li ka thonë sharaful mu'min qiyamul layl. Nderi, fisnikëria e besimtarit është mu fal namaz natës. Wa izzatuhu, kurse krenaria ti, هو الاستغناء عن الناس ose هي الاستغناء. Njeri bëhet krenar kur bëhet i pamvarur nga njerëzit. Nuk duhesh me lidh jetën tonë me askënd. Pse? Se nesër tjetri mundet me dek. Nesër tjetri mundet me tratu. Nesër tjetri mundet me të shit. Ti tash me dal meq. Prandaj kush e kupton këtë rregull, nuk ka mundësi që i dashur i vetë, e dashura vetë, më kalon mu e dashura, qka? Pe marë konopin pe qesë në fët, pe marë zhiletën pi prej venat, jo, Allah jam, jo e motra jame. Jeta dhe vdekja nuk du të më lidhë me asni njerin në botë, veç me krijuesin e gjithësisë. Allah ka thënë Kur'an, thuaj, namazim, kurbanim, jeta dhe vdekja janë lillah, për Allah, Rabbil Alamin, krijuesin e gjithësisë, jo për asni krijes tjetër, për asni krijes në botë. E kuptëm, kjo është. Prandaj, unë të këshilloj që qelsin e knatësis e rahatlëkut shpirtit tanë, mos e jep në dorë as në gjep të kërkuj. Ata kur dojnë me nxerr, me të batu knaqër. Kur dojnë me ta mbyll ty knatësin me shtin gjep edhe mu largu prej te, edhe ti mu një dhe më thanë i stresum, i mërzitun, se ata kanë marrë qelsin e knatësis tane, e rrezikut. Ti je krenar, ti je i knaqur, ti je qetësuar veç me Zotin e gjithësisë, bra, jo bra me kërkan tjetër. Prandaj mesazhi i kësaj këshilla është që
Nëse dënë, bukoni pamarën, merë një regull. E vetëm krenarin, knatësin, razilokun, gëzimin, hidhnimin, jetën, vdekjen tonë, letë dhe me Zotin. Me krijesat afro me mas dhe largo me mas. As shumë larg, as shumë afër. Edhe një këshill për fund që po më kujtohet. Mos i ngani shumë pallavrat e internetit ku thot personi apo personazhi Sigma. Cili është ai Sigma? Ai është personi cili rrin non stop vetëm, ai cili s'janin për kërkuj, ai që kur ta shet ti tutesh prej tij se ai veç rrin në veç gim. Ata nuk mundesh me kuptu ka të vjen ai papap, këcen, edhe bën salta aty. Jo, nuk bën me najt vetëm njëri. Njëri bën me najt vetëm kur duhet me najt vetëm. Kur duhet me najt vetëm. Bën me najt vetëm atëherë kur e shes se ne me njerëz është e dëmshme. Përndryshe njëri duhet jetë me të tjerët, natyrën e tij, me u bë dobi tjerëve, me përfitu për tjerët në kuptim pozitiv, me i këshillu njerëzit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë më i mirë është ai i cili përzihet me njerëzit. Edhe i duran, domethënë ato të këqijat që mund mi ndodh prej tyne. I këshillon ata, merr këshilla prej tyne, shenit keqen, mundohet me këshillu, me largu të keqen. Jo me najt vetëm. Edhe më arsyetu se unë jam person Sigma, domethënë kjo është ai adin 007 që hit mene. Edhe rrin aty vetë si budall, më shilet në dhomë si budall, rrin tërë të nditën telefon si budall, edhe kjo është havedena i rrezikshme i botës që kjo domethënë me për një sekond me një të kësy në hava i 7 burra i rëzën tokë. Jo, besimtari nuk është kështu. Po kohën e vetmis mes tia dhe Allahut. E jo me të tjertë. Keni kujdes mos i përzini këtë dy gjëra.